Përshëndetje të nderuar shikues. Marrëdhëniet e Kosovës me aliatin strategjik SBA-n pas vendimit për heqjen e dinarit të Serbisë nga përdorimi, po marrin vëmendje të shtuar jo vetëm në qarqe politike, por edhe në publikun e gjerë ndër qytetar të zakonshëm. Do të kemi edhe bashk bisedues, por si rëndom në fillim bloku i informacioneve kryesore të ditës. Çështja e dinarit u diskutua në takimin e presidentës Vjosa Osmani me shefin e zyrës SBE-s Tomas Zynjog, ambasadorin e Francës Olivier Guerot, me ambasadorin e Italis Antonello De Rio dhe zëvendës ambasadorin e Gjermanis Matias Konrad. Presidentja Osmani theksoj se është me rëndësi që nuk po kërkohet që kjo regulore e Bankës Qëndrore të Kosovës të shfuqizohet, por thjesht që të punohet në një plan tranzicioni për zbatim të saj, e cila do të merte parasysh edhe shqetësimet e të gjithë qytetarve që mund të afektohen nga një vendim i tillë, duke ritheksuar rëndësinë e zbatimit të kushtetutës në çdo cep të Kosovës. Presidentja Osmani shtoi se suksesi në këtë drejtim është i lidhur edhe me nivelin e bashkëpunimit me aliatët tanë, të cilët kanë qenë gjithnjë mbështetësit më të fuqishëm të pavarësisë, sovranitetit dhe sigurisë së shtetit të Kosovës. Ambasadori i Gjermanisë Jörn Rode, ambasadori i Francës Olivier Guerot dhe ambasadori i Italisë Antonello De Rio shkuan në qeveri të Kosovës për të takuar me kryeministrin Albin Kurti. Deri në këto çaste nuk është kumtuar ndonjë detaj për ecurinë e këtij takimi. Ky takim i tyre me kryeministrin vjen në vazhdon e takimeve dhe kërkesave të njëpasnjëshme të ndërkombëtarve për suspendimin e rregullorës së re të Bankës Qendrore të Kosovës për çështjen e dinarit. Kryetari Kuvendit të Kosovës, Glauko Njufca, tha se marrëdhëniet e Kosovës me SBA-n nuk janë për të shqetësuar. Ai tha se nuk ka nevojë të bëhet panik për këtë çështje. Kjo deklarat vjen pas vlerësimit të SBA-s se çështja e dinarit ka prekur partneritetin e tyre me Kosovën. Kryeparlamentari Konjufca tha se kritikat e SBA-s ndaj Kosovës janë të qelluara. Që nuk janë raporte për të shqetësuar dhe për të bërë panik. Në mënej që raportet janë për te i këtyre ndryshimit në perceptim që e kemi për se si të veprot në pjesën e veriut të Kosovës. E mirë kuptojmë plëtsisht atë vrejtjet edhe kritikat që na japin shtetet e bashkuarat Amerikës. Këto janë gjithmonë kritika me vend, sepse ne shtetet e bashkuarat Amerikës e shohin Kosovën nga një nivel shumë më i lartë, se që e shohim ne. E shohin edhe në rajon, e shohin edhe në Evropë, e shohin edhe në kontekstin e përgjithshëm global. Qysh e shohim ne, është e drejta e shtetit të Kosovës me shtri sundimin e ligjit dhe sovranitetin e vetë. Kjo është perspektivë më e ulët, më e ngushtë, por është perspektive të drejtës të Kosovës për me kry punët e veta. Mirë kuptojmë kritikat e shteteve të bashkuarat Amerikës, por unë thashë që nuk janë për panikë. Është gabim të vendoset aq vëmendje e madhe duke shpërfaqur një rrezikshmëri për Kosovën. Kjo bile mendoj që nuk është të shëndetshme as për sigurinë tonë kombëtare. Vërejtet e tyre natyrisht janë që vërejtet e tyre nuk kanë lidhje me legalitetin e veprimeve tona. Domthonë ata na japin neve të drejtë, por duhet më shumë përgatitje, kanë thonë. Pse duhet më shumë përgatitje? Sepse kjo mund t'i acerojë serbët, edhe mund të shfrytëzojnë dikush situatën për me keqpërdorë këtë gjendje edhe me bonaj protest, kur ka protesta, ka tensione, kur ka tensione, mund të më reziku siguria. Që kjo është perspektiva e SBA-ve? A jona është që duhet të bëjnë këto veprime. Tasha mund të gjendet një mes që edhe t'i bëjmë këto veprime edhe të ndajmë, ma herët informacionin se çka do të bëjmë, unë mendoj që është e mundshme dhe unë mendoj që këtë qeveria tashmë është duke e bërë. Zëvendës Kryeministri Besnik Bislimi tha se qeveria Kosovës shpejt do të prezantoj 10 masa lidhur me mënyrat se si qytetarët të mos dëmtohen gjatë fazës kalimtare të zbatimit të vendimit që ndalon përdorimin e dinarit serb për kryerjen e pagesave. Në tryezën me temën zhvillimi ekonomik për serbët në Kosovë, zëvendës Kryeministri Bislimi tha se janë të vedishëm që në afat të shkurtër zbatimi kësaj mase mund të krijojë vështirësi për një pjesë të qytetarëve.
qytetarve, të cilët kanë marrë dhe vazhdojnë të marrin mbështetje financiare nga Republika e Serbisë. Shefja e grupit parlamentar të vetëvendosjes Mimoza Kusari Lila thot se partneriteti me SBA-n është i përhershëm për Kosovën, ndonëse në situata të ndryshme mund të ketë mos pajtime për çështje të caktuara. Si pasaj, nuk ka asgjë që nuk mund të sanohet ose të kthehet në pikën e komunikimit dhe dakordimit, siç ka qenë para vendimit për dinarin. Bisedon e zhvilloi gazetaria Valmire Hoti. A zonja Kusari, vendimi për heqjen e dinarit nga përdurimi për pjasi Kosovën me faktorin ndërkontar. Ma dje u vune pikpyetja dhe partneriteti me SBA-n, apo rizikohet si pas jush kjo partneritet? Partneriteti me Shtetet e Bashkuarat Amerikes është i përhershëm, i përjetëshëm për Kosovën dhe gjithë qytetarët e Republikës tonë. Natyrisht që në këtë proces të shtetë ndërtimit edhe të zhvillimit vendit do të ketë situata apo rrethana në cilat mund të mos dakordohemi për hapat, po çka shumë e rëndësishme që është në sistem të vlerave nuk ka ndryshuar asgjë. Do të thotë Kosova është e përkushtuar në avancimin e agjendës evropiane, është e përkushtuar në zbatimin e gjitha standardeve për respektimin e të drejtave të njeriut, e gjithashtu edhe për zhvillimin dhe rritjen e demokracisë së vendit. Tek rrethonat që e karakterizuan vendimin për heqjen nga përdorimi të dinarit, ka pasur mos pajtime me hapat e jo me sistemi vleror gjithsesisht me vetë vendimin për faktin se prej kushtetutës se deri tek secili ligj që rregullon se ka të bëjë me çështjet financiare dhe monetare parashihet që është një valutë dhe kjo është euro për të gjithë. Megjithatë kemi pasur rrethana jo të zakonshme në veriun e vendit dhe në komunat me shumic të komunitetit sërb, naturisht ato ku është përdor dinari, dhe në situatën në cilën vendosit më tutje për lishmëri, ka pasur edhe hapsir gjithësisht afate kohore në gjatë të cilave heqja nga përdorimi e dinarit dhe përdorimi e eurot në vend të dinarit është tregu që nuk do të përcjellet me sankcione apo me vështërsim të jetës të komunitetit sërb. Prandaj, në këtë proces, komunikimi nuk është ndalë asnjëherë, as me Shtetet e Bashkuarat Amerikës, as me partnerët tjerë, por që ka pasur dallime në hapat apo në afatet kohore të cilat janë dhënë për hyrje në fuqi të kësaj rregullore të miratuar nga Banka Qendrore e Kosovës. Po mendoni që sa do pak ka ndikuar ky vendim në këtë partneritet me që këtë e tha edhe kryeparlamentari Kuniusa? Në fakt, këtë e kanë thënë edhe Shtetet e Bashkuarat Amerikës që e ndjejnë se komunikimi gjithsesisht raportet të cilat kanë qenë në kuptimin e shkëmbimit të gjitha informatave nuk janë të njëjta, por që unë jam e bindur se duke e ditur prapë po e ritheksoj sistemin e vlerave tonë, vlerësimin dhe mbështetjen e Shtetet e Bashkuarat Amerikës, nuk është asgjë që nuk mund të sanohet ose të kthehet në pikën e komunikimit dhe dakordimit si që ka qenë. Shumë është rëndësishme që ne kemi mbetur dhe mbetemi shoqëni e përkushtuar në vlerat e demokracisë dhe zbatimit të drejtave të gjithëve pa dallim. Do të thonë Kosova është histori e suksesi në rajon dhe më gjërë, në funksionimin e shtetit ligjor, në respektimin e fjalës së lirë, natyrisht edhe në mbrojtjen e të drejtave të komuniteteve me kushtetutë dhe ligjet në fuqi. Prandaj të lehtësia me të cilën të tjerët e marrin ose e tregojnë se mund të prishen raportet, mua më befason për faktin se nuk ka, domethënë ose nuk mundet që me një shtet cilën janë bazë edhe e çlirimit, por edhe e ndërtimit të shtetit ton, të kemi raporte të cilat mund të rrezikojnë këtë partneritet. Ajo nuk vjen në konsiderim. Po, çfarë do të bëjë qeveria për ta ruajtur këtë partneritet? A do ta dëgjojë kërkesën e SBA-s dhe aleateve të tjerë për tërheqjet e vendimit për dinarin? Vështon shumë herë deri më tash që ky vendim është rregulluar e Bankës Qendrore të Kosovës si institucioni pavarur, kretë të cilve prej bordit edhe guvernatorit votohen në kuvendin e Kosovës, e kanë pavarësin dhe legitimitetin e plot në marjen dhe mbajtjen e vendimeve. Qeveria mund të propozoj, si që ka propozuar, e natyrisht edhe të facilitoj procesin e transferit, gjithsesisht prej shfrytëzimit të valutës dinarit në atë të euros. Në këtë lehtësim janë tregu një mori masash që janë marë prej
shtyrjes së afateve deri tek edhe krijimi mekanizmave në katër komunat në veri dhe komunat tjera me shumicë serbe, qofshin për ndihmë të drejtë për drejtë bizneseve atje, qytetarëve, hapjen dhe shpërndarjen e bankave komerciale në pika dhe heqjen e shpenzimeve për to, domethënë është edhe një plan aksional i publikuar nga Banka Qendrore e Kosovës me cilin tregu 10 pika lehtësuese për domethënë për këtë fazë tranzitore dhe mendoj që gjithë jemi në të njëjtën vijë në mbajtjen e kësaj atmosfere dhe në mos rrezikimin e të drejtave elementare të komunitetit serb. Është fakt i vërtet gjithashtu që Serbia ka shfrytzuar në vazhdimësi komunitetin serb në Kosovë dhe ka shfrytzuar në veçanti edhe me transferin e dinarit për keqpërdorimet që janë bërë atje apo edhe për keqpërdorimet që janë bërë brenda Kosovës të grupet e caktuara kriminale, siç ishte rasti me financimin dhe mbajtjen e armatimit dhe përgatitjen e atyre që janë përgjegjësit kryesor të sulmit në Banjë, sulmit terrorist ndaj Kosovës, të mbështetur tërësisht nga Serbia. Do të thotë, nuk mund të ketë qartësi dhe natyrisht informacione të pluta nëse nuk verifikohet dhe nuk vëhet në linja zyrtare edhe transferi i mjeteve që bëhet nga Serbia në Kosovë, gjë cila parashihet edhe me ligjin për financimin e pushtetit lokal në Kosovë, është, domethënë, çdo gjë është e paraparë me ligjin, është vetëm çështje e zbatimit të mirëfillt të ligjit e tash edhe të rregullores Bankës Qendrore. Po, prisni që kjo çështje të ndikojë edhe në procesin e dialogut me Serbinë. Kjo çështje është e Kosovës, natyrisht përfshin komunitetin serb, por si e tillë nuk ka hapësirë në të për dialog. Dialogu është marrë me marrëveshjet e deri tashme, të cilat janë arritur në raundet e mëhershme, veçanti në vitin 2013 dhe 2015, por të cilat nuk kanë gjetur zbatim. Gradualisht ka është hyrë në fazën e zbatimit të disa prej tyre, dhe kjo si çështje hapësirën e trajtimit dhe zgjidhjes se ka brenda Kosovës, me institucionet e Kosovës, me përfaqësues të komunitetit dhe natyrisht edhe me lehtësira të cilat duhet të pasojnë, por që hapësira e kësaj çështje të bëhet tim diskutimi në Bruksel, pastaj nënkupton që për një vendim të Bankës Qendrore të Kosovës, cili është autoritet i pavarur, i zgjedhur nga Kuvendi i Republikës së Kosovës, për kushtetutën dhe ligjet e vendit, duhet biseduar me Serbinë, që nuk ka sens të ketë ose të kemi këtë nivel të diskutimit apo debatit të kthyer në debat në Bruksel. Po, tash për tash nuk po shohim ndonjë shenjë për do të thotë rrjedhën e mëtejshme të dialogut, boja tha se do të thotë për tani nuk do të ketë një rënë të ri të bisedimeve. Si shini ju rrjedhën e këtij procesi pas gjitha zhvillimeve të fundit në vend? Përderisa nuk ka hapësirë për ose nuk ka tema të cilat mund të zgjidhen në rrjedhën e dialogut, siç kanë qenë deri më tani, natyrisht është çështje e lehtësuesve të takimeve të vlerësojnë, atëherë është normale mos mbajtje nëse mos saktimi në një takimi. Megjithatë ka një mori veprimesh të cilat janë duke u ndërmarrë në Kosovë, qofshin ato në raport me kërkesën e peticionin e qytetarëve të komunitetit serb për zgjedhje të reja në katër komunat në veri, qofshin tjerat pastaj për forcimin e rendit dhe ligjit dhe shtrirjes së suverenitetit të Republikës Kosovës në tërë territorin pa dallim. Prandaj ka mjaftueshëm angazhim dhe punë brenda Kosovës. Ndërsa sa i përket Serbisë, është shumë e rëndësishme që të dihen dhe të merren në llogari shkaktarët e sulmit terrorist të 24 shtatorit. Dihet se sot ende Radojčić dhe të tjerët janë të lirë dhe mbahen e mbrohen nga shteti serb. Prandaj duhet masa konkrete para për të sankcionuar dhe vënë para drejtësisë në Kosovë, ata të cilët kanë shtetësitë Kosovës dhe kanë organizuar sulm terrorist ndaj shtetit të Kosovës, dhe e dyta që duhet konfirmime për mos cenim të sovranitetit dhe integritetit teritorial të vendit. Dhe këto cenime kanë ardhur drejt për drejt nga Serbia dhe jo nga dikush tjetër, prandaj dialogu mund të ketë sukses vetëm kur të dyja palet, në këtë rast në veçanti Serbia, janë të përcaktuara për paqe, dhe jo që mbajnë gjithmonë kartën e dhunës të gatshme ta shfrytëzojnë në momentin kur ata e konsiderojnë si ju duhet atyre. Problem në procesin e dialogut është edhe asociacioni komunave me shumicë serbe. Prisni që të ketë zbatim të tij gjatë këtij viti? Do të jetë krejt në funksion të ose në frymën e zbatimit të përbashkët të marrëveshjeve nëse ka një vullnet të tillë. Por nëse nuk ka një vullnet të tillë, atëherë mbetet
absurde të pritet vetëm një rapalt, të zbatoj një anshëm, marveshjet e arritura bashkarisht. Prandaj, unë mendoj që ajo është një proces i cili ka nevoj për kohë shtes, apo ka nevoj për rrethanat të cilat të tregojnë për kushtimin e të dyja paleve njëjtë, jo vetëm një respal, si që ishte rasti me takimin dhe kërkesën për nënshkrim të marveshjes, por refuzimin për nënshkrim nga ana e Serbisë. Kështu që nuk mund të bëj parashikim se cila do të jetë çështja e Serbisë, flasim për një shtet i cili në shumë instanca deri më tani ka tregu edhe qasjen destruktive, por edhe mungesën e transparencës apo parashikueshmërisë. Prandaj çka do tjetër që thuhet në raport me zbatimin e marrëveshjes së tërësi, është paksa e mjegullt kur kjetë parasysh se këtë bëj me një palje cila ka zgjedhur jo rrugën e dialogut dhe vlerave të mirëfillta evropiane, por atë të cilën të tjerët e kam parë si qasje destruktive në proces. Po ndërkohë ta 8 muaj Kosova vazhdon të jetë në masa ndëshkuese të BE-s, çfarë mendoni kur do të hiqen ato? Sa i përket masave, ka qenë, unë besoj që një vlerësim shumë i rëndë për Kosovën, për arsye se ka pasur veprime shumë më destruktive, natyrisht edhe veprime sa kanë qenë kundërshtit plot edhe me ligjet ndërkombëtare që Serbia është angazhuar dhe nuk ka marrë masa, përderisa Kosova qëndron në masa për faktin se ka dërguar kryetarët e komunave të zgjedhur në mënyrë të ligjshme në zyret e tyre. Do të thotë sistemi i vlerave të cilën Bashkimi Evropian duhet ta promovojë është vënë në një farforme në standard të dyfisht, në njërën që vendosen masat pse dërguhen kryetarët në zyret e tyre, ndërsa në tjetrën që nuk ka masa për kundrejt që një shtetë që ndërën pra pasurimit terrorist, organizimit, armatimit të grupit kriminal që e organizoj sulmin e Banskës. Prandaj, në këtë rrethon tashmë është pak sa e vështirë të parashikohet se kur mund të hiqen. Ajo çfarë është thënë në veçanti është kërkuar nga Bashkimi Evropian, jashtë deeskalimi i situatës. Mendoj që kreç ka qenë në dorën e autoriteteve të Kosovës është ndërmarrë, përfshi këtu edhe përgatitjen për zgjedhjet e reja në katër komunat në veri, dhe të shohim tash kur ato të fillojnë përgatitjet e organizimit, cili do të jetë qëndrimi i Bashkimit Evropian në raport me kërkesën e tyre për deeskalim. Po sa i kanë dëmtuar Kosovën këto masa? Është vështirë të thuhet, ka projekte të cilat Bashkimi Evropian në një periudhë të caktuar kohore ka thënë se do t'i pezullojnë, ndërsa në anën tjetër në marrëveshjet ndërkombëtare të cilat edhe ne si kuvendi kemi votuar dhe tashmë disa të tjera janë në pritje, na inkurajojnë që t'i procedojmë, që si t'i përfundojmë votimin e tyre. Prandaj nuk kanë qenë rigjide, nuk ka pasur, nëse shiqohen se kur janë prezentuar si të tilla, cilat janë veprimet e institucioneve të Bashkimit Evropian, ka pasur vazhdimisht si të them luhatje nga ajo çfarë është dhe nga ajo çfarë është bërë. Prandaj në aspektin financiar dhe monetar nuk jam krejtësisht e sigurt se cila është vlera e sakt. Marrëveshjet që janë votuar edhe në shtetet bilaterale anëtare të Bashkimit Evropian, siç janë ato me Gjermaninë, kanë filluar zbatimin, edhim investimet për parqet solare dhe sistemet tjera që kanë përfshirë edhe ndërmarrjet publike. Prandaj në fillimisht kur është thënë se gjitha do të mirën, do të pezullohen, pastaj është thënë se jo ato të cilat janë negociuar para vendosjes së masave. Prandaj ne jemi ende duke trajtuar marrëveshjet se janë negociuar para vendosjes së masave dhe shpresojmë që ato fillojnë zbatimi i tyre. Po, dalim edhe tek zgjedhjet në vend. Opozita po kërkon vazhdimisht zgjedhje të reja. Prisni që të ketë gjatë këtij viti zgjedhje? Nëse ndodhin krejt në fund të vitit, zgjedhjet janë të rregullta. Është viti i 4 tashmë që ka hyrë edhe punën e kuvendit edhe të ekzekutivit, prandaj nuk e shoh si diçka e cila tashmë mund të trajtohet si situatë jashtëzakonshme. Unë mendoj se ky mandat do të vazhdojë deri në fund apo afërsisht deri në 4 vjeçarin e plot, dhe si i tillë janë të gjitha kushtet si në kuvend si në ekzekutiv për të përmbyllur një mandat i plot, i cili do të jetë i pari që pas shpalljes së pavarësisë së shtetit të Kosovës. Sonja Kosari, faleminderit shumë për bisedën. Faleminderit juve për mundësinë. Opozita vazhdoi kritikat ndaj qeverisë së Kosovës për rrezikim të aleancave me SBA-n dhe Bashkimin Evropian. PDK-ja dhe AK-ja vlerësuan se qeveria ka dështuar në menaxhimin e duhur të vendimit të Bankës Qendrore të Kosovës për rregulloren e re që ndalon përdorimin e dinarit serb.
Kemi kërkuar që për proceset cilat janë të rëndësishme edhe për çështjen e dinarit, që natyrisht është një vendim kushtetues dhe këtë e kemi thënë disa herë, por të ketë koordinim me partnerët tonë, të mos ketë tensione dhe të ketë një bashkërendim të agjendës sonë. Ne kemi shënuar ditë më parë, javën e kaluar, për vjetorin e pavarësisë së Kosovës, nuk ka pasur asnjë herë për vjetor më të zbet, Kosova ka shënuar këtë përvjetor të pavarësisë pa miqtë të saj të rëndësishëm, pa mysafirë të saj të rëndësishëm, pa aleate dhe ata cilët e ka ndihmuar Kosovën në rrugtimin e saj, që nga bërja e saj shtet e deri tek konsolidimi shtetit Kosovës. Prandaj, kemi kërkuar tash e sa kohë, në kohën kur Kosova vazhdon të jetë në sankcione, në kohën kur Kosova më shumë se kur po i cenon çdo ditë më shumë aleancat me partnerët saj, vetëm të ketë koordinim dhe qartësi në rrugtimin tonë euroatlantik. Nuk është problemi që jenë rreziku, problemi është që marrëdhëniet e Kosovës me Unionin Evropian dhe me SBA-t kur s'kanë qenë më keq. Kjo është një temë e cila dihet botënisht, Kosova është nën sankcione, por derisa Shtetet Bashkuara të Amerikës e trajtojnë Kosovën jo si partnere si përpara, mirë po si pol e diskutimit. Qëndrimet e Rusisë dhe Serbisë në raport me Kosovën mbetën armiqësore dhe agresive, tha se deputeti i lëvizjes vetëvendosjes Sali Zypa pas mbledhjes së Komisionit Parlamentar të Mbikëqyrjes së Agjencisë Kosovare të Inteligjencës, në të cilën raportoj me dyert të mbyllura drejtori kësaj agjencie Petrit Ajeti. Duke folur për ndikimet ruso-serbe në Kosovë, deputeti Zypa tha se rrezikun nga Serbia është i përhershëm. Ka pas diskutim, po nuk ka të veçantas as porosijas antarëve të këtë komisionit. Në qënë se s'ka të shka të veçantë, nuk është as për alarmim, as adresimi këti momenti. Së është alarm? Për mu jo, se nuk është alarm. Alarm të tërkëm për jo këtu. Po nga këtë komision, nga kjo përbomje, nuk ka as për mendo me media, as me publiku në diçka. Vjeke që është e konsumune disa ditë për para, mund tjetë evidente rëziku se shqecimi edhe i gazetarëve i deputetve, po për mu, për momentin nuk kam çka të ndaj, nuk ka të veçantë. Po vjeke që po, nuk di kjo interesim është pak, mos më tha me vënies, po nështë nuk është aktual. Vjeke që nëse ka dikush në e pyte që të përgjigjëm shpejt, po nuk është para pas. Në më tonë që me ndishmi ka qenë që ajo të ora u fulë shumë për ato. Nuk po tham qështja, në kemi pas diskutim ndryshëm se është raportimi. Regullu është i para pon, ka javë që është tjerë kjo mbledhje, nuk ka di shka dhe po merr në përgjithë dikon tjetër se nuk konsideroj që komisioni jo mjaftueshëm është për sigurinë kompetente me fol. Po meqense me çdo shqetësim që është në publik është edhe joni kështu, ne vetëm detyrën tonë si mbarvajtje të punës të kuvendit nuk konsideroj që diçka kam mendon me juve, përndryshe jo vetëm juve, po me çdo që ka kompetencë dhe obligim, me pe kompetenca për opinionin e keni edhe ju, po më vjen që nuk kem diçka. Nëse ka dikush pe juve diçka të veçantë, ndonë ju me neve na me popullin. Ose dhe nësiltas, na e këshmi nda me juve. Shpa janë ndikimet kërso serbe në Kosovë, është diskutu paka shumë të tjera? Së shke pytje për mund, nëse pytje politike mund kemë formate tjera, po aktualisht është politike, është raporte politike. Dihet, qëndrimi i Rusisë i Serbisë në raport me shtetin, me shtetsin, me qytetarët e Kosovës, me interesat në Kosovë, dihet, kërë që nuk ka të shkatë veçan. Mbetën vene armisore, agresive, në se cilin për rastet, mundshme, kërë që Sohen të rëzikum një dretë? Kështë mendim dhe qëndrim edhe personal, po edhe si sëri qytetarë, edhe juve që peshtroni qështën. Edhe ne? Lider të shtetit që janë të rëzikum pas raportimit. Se apo më do të këllë vërsim? Jo, si pas drejtore të amerikisë? Ka qënë shqesim, vishpa, ka qënë opinion për mes medjave, neve kemi kryo obligimin tonë të komunikimit, këtë rast me agencionin, po jo vesh me agencionin, kemi konsumu mjaftushëm dhe me policim në organe tjera, si deputet, po këtë rast nuk është e veçantë. Atje duhet të shtohet pyetja, po vjekesh. Po sigurisht që kjo ka qenë komunikim edhe me faktorëve ndërkombëtarë edhe se nuk është shqetësim vetëm i jonit edhe ose vetëm i qytetarëve, është edhe i vendeve fqinje për cilën është proklamuar ose është aluduar në rrezikun e mundshëm. Po rreziku për Serbisë, e tham përfundimisht ose e fundit është që është permanent çdo herë, vetëm se duhet të jetë niveli jonit përgjegjësisë shtetërore, lutem. Faleminderit për këtë. Edhe njohës të sigurisë vlerësojnë se ndikimi ruso-serb në Kosovë duket qartazi, duke theksuar se Serbia po kryen punën e Rusisë për destabilizimin e Kosovës. Gazetarja Valmire Hoti sjell pikpamjet e mentor Vrajollit nga Qendra Kosovare për studimet të sigurisë dhe njohësit të kësaj fushë Avni Islami.
Problemet me ndikimin të Rusës në fakt, nëse e shohim atër, duke qalë të sidomos pjesë e veriore, Serbia ka një shtrirje të pushtetit jo formal, brenda kësoj pjesë të teritorit, pasi kjo nuk është sekret për shkak se në këto struktura cilat janë prezente në pjesë veriore, është investu për dy dekota, në mënyrë të pa ndalur, kështu që tash ndryshimi i gjendjes atje është sfiduese, është me rëndësi që hapa që të zatë ndërmjerën për të shtensionu këtë pjesë të vendit të jenë të kujdeshme, për faktin që atje ka mjaftushëm elementet që të punohen në çdo instancë të shtë ashtërizojnë rasin për të i legitimu veprimet e tyre cilat domosdo janë dashakeqe dhe kanë për synim përkesimin e situatës në pjesën veriore, vetëm e vetëm për të e majtur situatën e tensionuar aty edhe për të ushqyer konsumet e ndryshme, qoftë në politikën serbe, po qoftë edhe për të mbitur një konflikt i cili në një farë forme do ta barte një pjesë të vëmendjes jashtë konfliktit Ukrajina-Rus, e që ndoshta ky mund të jetë qëllimi rus, megjithatë jo domosdo ka nevojë që të ketë eksponent rus për ta implementuar një qëllim të tillë. Serbia është duke kry punën e të cilën Rusia është duke dashur me apo pa porosi. Në çdo rrethon, Rusia është e interesuar që të krijojë sa më tepër votrat krizës, jo vetëm në Evropë, por edhe më gjerë, në mënyrë që të bëhet shpërqendrimi i vëmendjes së perëndimit në raport me Ukrainën. Pra, sa më shumë kriza, as më tepër i konvenon Rusisë. Dhe dihet që Serbia është aliat i besueshëm dhe i sigurt i Rusisë, dhe për me Serbie, por edhe vetë Serbia është e interesuar që ta jetë një destabilizuese dhe të përfitojnë nga këto kriza në Ballkan. Sa i përket rrezikshmërisë ose gjendjes së sigurisë në verinë e Kosovës dhe në përgjithësi, unë vlerësoj që gjendja sigurisë është stabile, pavarësisht tendencave të shtetit sërb, që përpiqet në çdo momentës që ta përshkallëzoj situatën në katër komunat veriore dhe pse jo edhe në Kosovë, institucionet e Republikës të Kosovës e në veçanti ato të sigurisë, që nga 24 shtatori i vitit kaluar, gjendjen e mbajnë plotësisht në kontroll, duke zbatuar ligjin dhe kushtetueshmërinë. 7 persona u arrestuan në ndyshimin për hyrje në sistemet kompjuterike, mashtrim dhe shpëlarje parash. Aksioni policisë së Kosovës u zhvillua në 7 lokacione të ndryshme të Kosovës. Prokuroria speciale dhe policia njoftuan se gjatë këtij aksioni janë sekuestruar disa vetura, armë, municion, mjete të konsiderueshme materiale, si dhe provat të tjera materiale të cilat dyshohet se janë përdorur për kryerjen e veprave penale. Regjistrimi i popullsisë do të fillojë në fillim të muajit prill, bëri të ditur kryeministri Albin Kurti në takimin me kryetar të komunave, në të cilin nuk morën pjesë rreth gjysma e tyre. Kryeministri vuri në dukje dhe situatën shqetësuese me qend e ndacak dhe tha se janë propozuar që të ndortohen 4 strehimore, ndërsa ministri administrimit të pushtetit lokal Elbert Krasniqi u bëri thirrje komunave për aplikim në programin për financimin e projekteve infrastrukturore që është i hapur deri më 28 shkurt. Një regjistrimi i popullsisë do të filloj në fillim të muajit prill, pra një muaj e gjysmë nga sot. Ky regjistrim do të rezultoj me të dhëna të shumta që do të mundësojnë vendimmarrësve shfrytëzuesve të tjerë, duke filluar nga qeveria, shoqëria civile, bizneset, donatorët e investitorët, të hartojnë politika, zhvillojnë strategji, programe, produkte dhe ofrojnë shërbime që i plotësojnë nevojat e qytetarëve. Politikë bërja e bazuar në të dhëna është e rëndësishme si për nivelin qendror,
ashtu edhe atë lokal të qeverisjes, sepse mundëson në planifikim të mirë, shpërndarje të drejt dhe të barabart të burimeve për arsim, shëndetësi, banim dhe punësim, në mënyrë që regjistrimi të realizoj në tërsi objektivat për gjenerimin e të dhënave të plota dhe të sakta, nevojitet një bashkëpunim dhe bashkëveprim i ngusht ndërmjet Agjencisë Statistike të Kosovës dhe komunave të Republikës. Andaj shfrytëzoj rastin që edhe në këtë takim të bëj thirrje për përkushtim dhe angazhim të përbashkët të gjithëve në përfundimin me sukses të këtij procesi me rëndësi qendrore për zhvillimin socioekonomik të vendit tonë. Është çështja e qenve të braktisur dhe ndacak. Ky është një shqetësim që ndon çdo komunë dhe për të cilën qeveria ka krijuar grupin koordinues të udhëhequr nga Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal. Strategjia e dalur nga ai grup parashet disa hapa ndërinstitucional, ndërto ndërtimin e strehimoreve dhe zhvillimin e shërbimeve lokale të menaxhimit të qenve. Për momentin, grupi punues propozon ndërtimin e 4 strehimoreve në 4 komuna. Në Prishtinë, në Prizren, në Pejë dhe Gjilan-Kamenicë. Ju bëj thirrje që të bashkëpunoni sa më ngushtë me këtë grup koordinues në arritjen e objektivave të synuara nga të cilët përfitues janë të gjithë. Me datë 9 shkurt mbajtëm ceremoninë e grantit të performancës komunale, ku në nënshkruam marrëveshjet me një vlerë prej 8.3 milion euro me 19 komunat përfituese. Me 15 shkurt është hapur thirrja që komunat e raportojnë në sistemin për performancën e vitit 2023. I ftoj komunat të raportojnë dhe duhet të kemi parasysh në veçanti komunat të cilat nuk raportojnë se raportimi është obligim ligjor, pavarësisht nëse ajo komun kualifikohet për grantin e performancës ose jo. Për këto dy vite, paraprake janë këto komunat të cilat nuk kanë raportuar në sistemin e performancës komunale. Në vitin 2021, Skënderaj, ndërsa në vitin 2022 është njëra ndër komunat përfituese me mbi 1 milion euro. Vitin 2022, Ferizaj, Shtërpsa, Novoberda, Klokoti dhe 4 komunat e veriut të vendit. Jam duke diskutuar me antarë të Komisionit Parlamentar për Katës që të bëhet plësim ndryshimi i ligjit dhe të parashien masat penalizuese për komunat të cilat nuk raportojnë në sistem. Po ashtu ju bëjtiri e komunave për aplikim në programin për financimin e projekteve infrastrukturore i cili është i hapur deri me datën 28 shkurt. Rreth 260 punëtor teknik dhe të sigurimit fizik të Universitetit të Prishtinës dhe rreth 30 punëtor të qendrës së studentëve hynë në grevë për shkak të pagave të ulta. Rreth 260 punëtor teknik të sigurimit fizik të Universitetit të Prishtinës nga sot deri në një afat të pacaktuar kanë hyrë në grevë për shkak të pagave të ulta. Ata thonë se këto paga po u avështirësojnë jetën e tyre. Ndryshe nga ditët e tjera, kur secili prej tyre ishte në krye të detyrës, sot ulur në këtë kulltuk punëtorët teknik dhe ata të sigurimit fizik të Universitetit të Prishtinës, po luftojnë për të drejtat e tyre. Ajo që i bëri të rinë ulur në orarin e punës është paga e ultë, e cila si shton ata është duke u avështirësuar jetën. Arsyet janë vetëm rritja e pagave. Janë paga shumë të ulta në krahasim me çmimet që kanë shkuar. O me këtë pagë që kemi, jeta vështirësohet dita ditës. Se për çdo ditë po kemi lëvizje çmimeve, ka çmime që kanë shkuar deri si në 20%. Kemi hyrë në grevë sepse jemi diskriminuar në gjitha fushat. Me këtë pagë jetesa është shumë e vështirë. Shumë e vështirë. Sa që si në gjendje me mojtë vetvetën, e jo edhe familje. Situatë e njëjtë është edhe për Sanije Dragaçina për Adile Regjepin, njëra higjieniste në fakultetin teknike, tjetra në qendrën e studentëve. Paga që ato marrin vështirë të mbulojnë nevojat e tyre personale, e lënë më barrën familjare që ato kanë mbi shpinë. Është një pagë shumë e ulët, asnjë fëmijë nuk mund të shkollohet me këtë pagë, as nuk mundesh me kriju jetë, paktën minimale diçka me jetu për veti. Që këto kushte që janë, kjo pagë e jemja, është veç për shpenzime personale, jo për diçka më shumë. Pagat shumë të ulta. Punë ka shumë, pagat shumë të vogla,
Shto me 290 euro s'm pia dalim. Pun ka shumë. Sipas kryetarit të sindikatës së sektorit privat, Jusuf Azemi, kjo grevë është me një afat të pacaktuar, drejsa të ketë efekt për pagat e punëtorve. Për këto rezultate ai nuk është fort i sigurt, mirë po për një gjë po, lirimin e detyrës nga këta punëtor në qoftë se nuk ka ngritje pagash. Ne kemi kërkuar një kohë bukur të gjatë që pagat e këtyre punëtorëve duhet të rriten sepse janë jashtëzakonisht shumë të vogla dhe kemi kërkuar që të nivelizohen pagat e punëtorët të sektorit publik që e kryen të njëjtën natyrë. Për një vit më shumë kjo shkresa, dialogime dhe nuk kemi arritur që të ndryshojmë çështjen e tyre dhe normal që kemi paralajmëruar më shumë se 2 javë më herët rektoratin që ne do të futem në grevë dhe për momentin nuk kemi ndonjë lëvizje, po flasim për punëtorët teknik të sektorit privat. Me po të njëjtën kërkesë, këta punëtor ditë më parë kishin hyrë në grevë. Mirë po mos përfilja kërkesave të tyre bëri që ata të përsërisin grevën deri në një afat të pacaktuar. Për pos grevistëve të Universitetit të Prishtinës, në grev janë edhe rreth 30 punëtor teknik të qendrës së studentëve. Shikues të ndëruar, ju falenderojmë për vëmendje, informacionet më të rija në portalin tonë RTV21.tv. Miru pafshëm.